Nuk kanë fund bëmat e fisit Raja. Pas ngjarjes së rënd të ndodhur në Korrik të një viti më parë, ku antarët e fisit Raja dhunuan Jashar dhe Bilbil Majën, një tjetër familje ka rënë prej dhunës së tyre në Nikël të Fushkrujës. Sipas informacioneve, Flamur dhe Ariel Raja, babe bir, kanë dhunuar barbarisht kujtim cacën dhe djalin e tij pas një konflikti për pronën. Flamur dhe Ariel Raja janë vëllai dhe nipi ish deputetit Rahman Raja. Mësohet se ata janë shpallur në kërkim, por skandali nuk është ky. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur 2 ditë më parë, dhe është mbajtur e fshehtë nga policia, pra përsëritet e njëjta histori si ajo e një viti më parë. Një vit më parë, pamjet brenda një lokali në Thuman, të filmuara nga vetantar të fisit Raja, treguan dhunën e tyre barbare ndaj dy kushërinjve të fisit Maja. Dhuna barbare ndodhi më 6 korrik 2023, pasi kushërinjt Maja kishin denoncuar në polici se guroria e Rajave po u prishte shtëpit në Borizan. Vëllezrit dhe djali i deputetit u shfaqën si në një skenë filmash duke goditur me shkop bejsbolli dhe mjete të tjera të rënda dy persona. Bilbile e Jashar Maja përfunduan në spital vetëm se deshën të mbrojnë shtëpitë e tyre. Madje Flamur Raja, protagonisti i sherrit sot, u pa dhe me armë në dorë, por fisi Raja për shkak të lidhjeve të forta me pushtetin i rregulluan gjërat. Për mjekësinë ligjore në dy ekspertiza njëra pas tjetrës nga dy mjekë të ndryshëm, dhuna u konsiderua e lehtë. Pas akt ekspertimit të parë të mjekut Elton Serani, prokuroria kërkoi një tjetër akt ekspertim, i cili në datën 18 shtator ka rikonfirmuar të njëjtin rezultat. Dëmtime të lehta, të cilat kanë sjellë për pasojë humbjen e përkohshme të aftësisë për punë në masën 9 ditë. Në akuzë nuk reflektoi armbajtja pa leje, pasi pamjet që Rajat filmuan si dëshmi forcën dhe banorëve të tjerë të zonës që të mos ankoheshin për guroren, vëllai ish deputetit Xhelal Raja shfaqet edhe me armë në dorë. Në akuzë prokuroria vuri 6 persona, dy vëllezërit e ish deputetit Xhelal dhe Flamur Raja në kërkim, djalin e tij Recep Raja, gjithashtu në rrati, ushëririn e gurores për parim Raja, nipin e tij Klajdi dhe Edion Metën. Një tjetër skandal është se Ariel Raja, një vit më parë është arrestuar për drogë, por duket se ka dalë i lirë. Kanë qenë sektori antidrogës në policinë e shtetit, të cilët mbrëmjen e 27 tetorit pas një aksioni në zonën e Niklës, është kapur për shkak se gjatë kontrollit në makinën e tij u gjet një sasi lëndë narkotike kokainë, si dhe një shumë parash që dyshohet se ka ardhur nga aktiviteti i palikshëm, që dyshohet se kryente përshitjen e kokainës. Bëhet fjalë për një shumë prej 3000 eurosh që janë gjetur në makinën e tij dhe nuk ka mundur t'i deklaroj. Sa i përket sasisë së kokainës, bëhet fjalë për 50 gram kokainë e ndarë në qese dhe gati për t'u shitur.